20 fëmijë që lindin vetëm një herë në 1000 vjet. 2. Kjo është një histori e jashtëzakonshme për fëmijët që shfaqen vetëm një herë në 1000 vjet. Këta fëmijë janë shpallur mrekullitë e natyrës për shkak të gjendjeve të ralla dhe unike. 3. Ky video do të ju tregoj historinë e tyre, të cilat janë mahnitëse dhe tronditëse në një kohë. 4. Historia e parë është për një fëmijë që lindi me sy të llojeve të ndryshëm. Ky fëmijë ka sy të kaltër në njërin sy dhe të gjelbër në tjetrin. 5. Ky fëmijë është një shembull i rrallë i një gjendjeje të quajtur heterokromia. Ky fëmijë lindi në Amerikë dhe është zgjedhur nga miliona për t'u portretizuar. 6. Historia tjetër është për një vajzë që lindi me flokë të bardhë si borë. 7. Kjo vajzë është përshkruar si e bukur dhe e veçantë për shkak të ngjyrës së saj të rrallë të flokëve. 8. Flokët e saj të bardhë janë rezultat i një gjendjeje të quajtur albinizëm, e cila është shumë e rrallë. 9. Historia e tretë është për një fëmijë që lindi me një markë të lindjes në të gjithë trupin e tij. 10. Kjo markë e lindjes, e njohur si nevus, është aq e madhe sa që mbulon të gjithë trupin e tij. 11. Vazhdojmë me historinë e një fëmijë që lindi me një vesh prej argjendi teje të rrallë. 12. Ky fëmijë është përshkruar si një mrekulli e natyrës për shkak të veshit të tij të veçantë. 13. Historia e 5 është për një fëmijë që lindi me gishta të shumë. 14. Ky fëmijë ka 5 gishta në çdo dorë dhe këmbë, i cili është i rrallë dhe i veçantë. 15. Historia e 6 është për një fëmijë që lindi me dy ngjyra të lëkurës. 16. Ky fëmijë ka një lëkurë që është gjysmë e bardhë dhe gjysmë e zezë, i cili është i veçantë dhe i rrallë. 17. Historia e 7 është për një fëmijë që lindi me një zemër jashtë trupit të tij. 18. Ky fëmijë është i veçantë për shkak të asaj se si zemra e tij është vendosur jashtë trupit të tij. 19. Historia e 8 është për një fëmijë që lindi me dy fytyra. 20. Ky fëmijë ka një fytyrë në përparësi dhe një tjetër në prapavi, i cili është një fenomen i rrallë. 21. Historia e 9 është për një fëmijë që lindi me sy të shumë. 22. Ky fëmijë ka 3 sy, i cili është një gjendje e rrallë dhe e mrekullueshme. 23. Historia e 10 është për një fëmijë që lindi pa duar. 24. Ky fëmijë nuk ka duar, por megjithatë është i aftë për të kryer detyrat e përditshme. 25. Historia e 11 është për një fëmijë që lindi me një trup 2 herë më të vogël se normalja. 26. Ky fëmijë është i veçantë për shkak të madhësisë së tij të vogël. 27. Historia e 12 është për një fëmijë që lindi me një trup 2 herë më të madh se normalja. 28. Ky fëmijë është i rrallë për shkak të madhësisë së tij të madhe. 29. Historia e 13 është për një fëmijë që lindi pa këmbë. 30. Ky fëmijë nuk ka këmbë, por arrin të ecë me anë të protezave. 31. Historia e 14 është për një fëmijë që lindi me dy kokë. 32. Ky fëmijë ka dy kokë, i cili është një gjendje shumë e rrallë. 33. Historia e 15 është për një fëmijë që lindi me gishta si tentakuj. 34. Ky fëmijë ka gishta të gjatë dhe të hollë, si tentakujt e një oktapodi. 35. Historia e 16 është për një fëmijë që lindi me muskuj si një kampion i bodybuildingut. 36. Ky fëmijë ka muskuj ekstraordinar dhe ka një fizik si një kampion. 37. Historia e 17 është për një fëmijë që lindi me dy zemra. 38. Ky fëmijë ka dy zemra, një fenomen shumë i rrallë dhe mahnitës. 39. Historia e 18 është për një fëmijë që lindi me dy gjuhë. 40. Ky fëmijë ka dy gjuhë, i cili është i veçantë dhe i rrallë. Kjo është fundi i historisë sonë mahnitëse.